ser de babagjysh. Mirë se ju gjetëm, se ju gjetëm. Faleminderit, faleminderit. Është nder për ne, pasi babagjyshin e kemi menduar e par vetëm në ambiente festive e naturale. Duke ardhur mes fëmijëve me karot a me këmb, diku nga lartë, nga malet me dëbor. Po, ashtu është, po unë jam babagjysh novator, vjetë kam ardhur me pajton, me karot e dhurata plot në dorë. Po si vjetë ju ishit për sëri, që ndezët pëmën e vitit të ri, në 13 vjetor me shumë fëmijë. Të lumë, po sot, basi brolla gjithë qytetin, kam ardhur në studio të sjellë si babagjysh edhe pak humor, nga janari 90-or. Si të na sjellësh humor, po ku e gjete? Nga e solle? Apo... Humorin nuk u asolla unë, po atë e gjeta këtu, në mes tuaj. A po, ke shumë ditë që ke ardhur dhe do e mos? Jo vetëm shumë ditë, po kam një vitë, ndaj kam humor për të rritur edhe për fëmijë. Ndaj ftojmë të gjithë në ekran. Ja, letja fillojmë nga janari. Se gëzuam vitin e kaluar, hëngrëm, e pim, e sa thojnë të i lëpim. Mbaroj festa, erdhë janari, me zidonën prap nga pazari, se shumica i mbaroj lekët, gjep është puar nga brekët. E kuptova, e kuptova, po që të reja soli shkurti, marsi. Nako klakra, edhe prasi. Që na shkrive? Po që më qesh, është fjala për një kile presh, se ca gdhien milioner, e ca ven për lesh, ja, bu morë. Qa e qesh? Sigurisht, vjen pranvera e hynë prili, qelin lullet. Vinë dalën deshet, këndon birbili, ja dhe shkollat po gëmëshin. Baba gjyshërit, qojnë të minë, se kanë frikë në qarkullim. Po ti që për more, pilot je, dalë mor të them, ullë e shpesin, se shkene fëminë. Pse shumë gjyshër këtë vit qojnë fëmijët në shkollë e kopësht, avash avash? Ku qenë prindrit? A, po po, gjyshrit, avash avash, se babaj që për ashash. Edhe mami, shko që fletëm, që të dy, bushën kuletën. I ku maj, erdi qërshori. A, po, mori uj, 18 shtatori, me kanale, me asfal, po kur do vej në Palorto, apo në Dunavat, se qitetin me kaldron dhe kalan e kasinon se do uj. Gjet e drit është i lash si perëndit. Aty kanë dal hyjet e malit të gjërë. Aty është vetë bota e tërë. Po në gusht, babagjysh, ku e bërët plajin? A muj vajzë, që më shkrive gazin, po ku gjvyshet babushi, se shplak me borë. Po nga viroj, unë shkova, me pastu në dorë, ja, nga betonalja, plot me cicërima. Do me thënë me rinin, plot gjallëri. E pra, atë do të thoja, na shkoj rinia dëmë. Po pse, baba gjysh, pse dëmë? Sepse shumë të rinjë, putheshi në këmë. Edhe unë, dy lasit, edhe thash. A të isha dhe njeri ri, do t'in gjirja ujë të zi. Kuptohet të dashuri. E shikoj që ke një kartoli në dorë. Pa, pa, pa. Ja, kjo është për benin e vogël, i cili shko në shkollë. Dhe i ka faqet si mollë, herë si mollë, e herë si rushë. Po mami në ka bërth për dushë, da i nisa një kartolin. Ta bëj mirë benin logarinë. Ti o beni dhe këto vit, ke marrë 10 në matematik, babi të bleu internetin, ja, për ti e zbrazi gjepin. Por dhe sot është i pa pun, beni shton kërkesat shumë, do pantalona me lule dhe të grisura në tule. Aron beni, që ka 10 pan, babi i pa pun vërdal, s'ka një lekë për cigar.
do pastaj dhe vitëri, bëni spjet për dogari, ja dhe motrën këtë rall, na e bëri për të qarë, i qetrim, se është djel dhe 5 vjeç më i madh. Po dhe motra të fusam, e? Je i rritur, ndaj bë plan, si që mëson dhe internetin, shtri këmët, sa ke dhe gjepin, se ca shoka miliona, ca nuk kanë do tas makarona dhe me lulka pantalona. Daj gëzo, me harmoni, jep më shumë dashuri, gëzuar o beni, gëzuar vitin e ri. Baba gjysh mirë e ke, duan edhe kritika, se duhet të shtrim këmbët sa kemi i organin, thot populli. Por dhe shteti, qeveria, duhet të ndikoj në mirëqenjen dhe sigurisht pra dhe politika, apo s'ka kritika? Jo në fakt, për vitin e ri, duhet kras i dhe humor e thash, qëna duhet politika, po ku të lëti pa politik? E mirë, nuk të ngacmoj më, pa dale, ngreo pak në këmbë? Ja, të pëj baba gjyshi edhe piruetën. Se vitin e kaluar, aha, ishe me qizme, pa? Si vjet je me këput. Po që ne kështu baba gjysh, apo edhe ti fukara? Po do mos do, bërë që bërë, më kalove në politik, e në punën e qizmeve. Jo që në politik, pse je me këput e jo me qizme, apo një palke e të janë? A moja, jo, nuk vesha qizme, se mora vesh. Që një deputete në parlamentin tuaj kam betur pa qizme, se hoqi dhe kam dikë qëlloj. Ndaj nuk i more qizme ti, se do hithe se vdana jo të qizme dhe tua? Po, mund të jetë edhe fukaresh, se vare ku i bleu, si i bleu, kishte apo s'kishte, dhe me mirë të mua nga qizme, tak nga këma, dhe unë të mbeta shame një, shame gjë. Letëria jo, si qëhet ajo, Sofika, Donika, a Vasilika, e ku të unë mëram të pika, lika unë, se më shputur frika nga qizmet nga politika. Baba gjysh, po të shke, mos ki frik nga politika, se nuk të gudulis më. Ashtu? Qdo në thuash për qytetin, qdo në thuash për vitin e ri? Qyteti është i bukur vetë, është i glëndur, është të pikturë. Dhe viti i ri ta gjesh ndosh e me kotën barë në të gjitha drejtimet që të dalim e të urojmë miqtë e zemrës, po si të dalin samoj kur proj qullos nga grihoti e këtej nga ne, po na bën gjëmën. Këtë drejt ka dëmtuar shumë shtëpi e palate. E nuk dihet nesër. Ek, nesër, duhet të kishin menduar që dje, kur plejt të thonin, pjesni projnë e qullos, pa të ndërtoni. E pjetën? Jo. Jo. I pjetën plejt? Jo. Ja pasojat. E tani duhen kanale, pa duhen prita, pa duhen investime nga qeveria, se nuk i bëndot vetë bashkia. Po sigurisht. Duan shumë shpenzime, madje emergjente. Po njëra dorë, ndimon tjetërën, të dia, lajnë fytyrën, pra dhe bashkia, edhe qeveria. E pra, se ajo e ka shtetin, dhe paran, dhe bugjetin, e pra jakështu, vjen vitëri, të gëzojnë të gjithë në shpi. Ika, se on prap vitin tjetër do të vi. Dale, baba gjysh! Se nuk u prezentove. Të të falenderojmë, se ne e dim që je një aktor, që na kënaqë plot me humor. Ja, këtu në tavolinë, ke disa fotografi ndër vite, dhe të fundit kam dalë edhe në Tiranë, pranë baba gjyshi dhe pemës së vitit të ri. Hajde pra, gëzuar, gëzuar të gjithë gëzuar vitin e ri. Ky ishte aktori Bujar Sulejmani që kaluar baba gjyshin e vitit të ri ndër vite, që sot në nderoi me pjesëmarrjen e tij në studion ton. E falenderojmë dhe jurojmë të gjithve gëzuar vitin e ri. Miropafshim!